festat vinë me histori mbreslënëse në kinematografi. Produksionet e fundit, por edhe rikthimet në filmat më të spikatur në vite, që sjellin në vëmendje krishtlindjet dhe ndryrimin e viteve, janë po kaq interesante për të shijuar gjatë kësaj periudhe. Mesazhe plot shpresë nga histori familjare, komedi romantike, të qeshura dhe situata nga më të ndryshmet që mund të krijohet në vigjiljen festive. Janë këto disa nga trillet e kinematografisë që vijnë si propozim për publikun gjatë këtyre ditëve. A Very Merry Mix-Up, edhe pse është një film i realizuar në vitin 2013, mbetet një propozim interesant për historinë që rrëfen, atë të një gruaje e cila vrapon pas të fejuarit, rrugës humbet bagazhet e megjithatë, ajo arrin në shtëpi dhe duket se gjithçka po shkon mirë, por papritur kupton se ndodhet në familjen e gabuar. The Princess Switch është një komedi romantike e realizuar në vitin 2018 me regji nga Mike Wall dhe skenar të Robin Bernheim dhe Megan Metzger. Dy miq që drejtojnë bashkë një biznes, një dyqan ëmbëlsirësh, janë të suksesshëm derisa vajza e njërit prej të dyve vendos të ndjek ëndrrën e saj, duke vënë në diskutim raportin e mirë midis tyre. Bridget Jones Baby është një komedi romantike e vitit 2016, e drejtuar nga Sharon Maguire dhe shkruar nga Helen Fielding, Dan Mazer dhe Emma Thompson, bazuar në kolonat imagjinare nga Fielding. Është filmi i tretë në ekskluzivitet dhe një vazhdim i filmit të vitit 2004, Bridget Jones Age of Reason. Të herë Bridget përfshihet në një aventurë të re, asaj të qenurit nën, por pa qenë e sigurt se cili është babai i fëmijës së saj. Filmi ka 3 vite që ka dalë, por mbetet ende një opsion mirë për të shijuar në periudhën festive. The Man Who Invented Christmas është dramë biografike e cila në qendër ka historinë e një shkrimtari që ndodhet në gjendje të vështirë ekonomike. Për të shpëtuar nga kjo situatë në një kohë të shkurtër, ai vendos të shkruajë një libër përpara krishtlindjeve. Edhe pse për prindërit konsiderohej si papërgjegjshëm, duke shndërruar në burim të konfliktit mes tij dhe familjes, në fund të gjithë ribashkohen duke shijuar festat. Filmi është një ekranizim i librit me të njëjtin titull të Susan Coyne. Nativity ka në qendër historinë e një mësuesi të një shkolle fillore, i cili kishte lënë më njëan ambicien për të qenë një aktor i suksesshëm, por e urren krishtlindjen. Pasi pikërisht në këtë periudhë ai është ndarë nga e dashura e tij në shkollën e dramës. Komedia nis të shtjellohet kur Poli caktohet nga drejtori i shkollës bashkëpunimi me një asistent që rezulton të jetë një i ri ende i papjekur dhe pa përvojë, një detyrë më shumë për të mësuar për poshtë nxënësve. Filmi ka dalë këtë vit në ekranin e kinemas. The Christmas Chronicles, një kronik krishtlindjesh, është propozimi i radhës për të mos u humbur. Një grua që vjen fill pas një humbje të madhe, sikurse ajo e bashkëshortit, e gjen veten përballë sfidës së mbajtjes së familjes në komb, me një djalë që ka lënë rrugën e drejtë, ndërsa vajza që përpiqet të mbajë gjallë atmosferën festive në prag krishtlindjesh. A do t'ja dalë dot Claire të mbajë bashkë familjen e saj në vigjiljen e festës? Mbetet ta zbuloni vetë. The Night Before Christmas, të takosh një kalorës për para krishtlindjes, mund të sjell më shumë fat nga sa mendon, nëse ndodh para krishtlindjes. Për Brooke, një aksident shndërrohet kështu në fatin më të mirë që kishte pritur prej kohësh. Last Christmas nuk është vetëm titull këngë, por edhe një filmi të realizuar dhe shfaqur së fundmi në kinema. Kate është një vajzë re që punon në një dyqan krishtlindjesh në Londër dhe shet zbukurime. Ajo është e pastre kur njihet me Tomin, krejt rastësisht, pas një audicioni të pasuksesshëm të këndimit, e ndodhur në një moment të vështirë të jetës, me probleme familjare dhe ekonomike. Duket se për Kate nuk ka kohë për dashurinë, por gjithçka do të ndryshojë kursin e ngjarjeve nga një e papritur. Frozen dhe personazhet e tjerë të këtij filmi janë shumë të dashur për fëmijët, aq sa i kemi bërë pjesë të festave tona, duke kthyer në personazhe të animuar. Frozen 2, i realizuar në vitin 2019, është një vazhdim i serive aq të dashura për ju. Në këtë pjesë, Elsa dhe Anna mësojnë se gjyshi i tyre vendosi një traktat me fisin fqinj, duke ndërtuar një digë në atdheun e tyre, pyllin e magjepsur. Ndodh një përleshje dhe betejë zemron shpirtrat elementar të tokës, zjarrit, ujit dhe ajrit të pyllit, shpirtrat zhduken dhe një mur mjegulle bllokon të gjithë pyllin e magjepsor.